Njëherë nuk ju kam pyet juve që jeni kryetar të komunave, para se me marrë një vendim të tillë, a konsultoheni me gratë përfundimisht? Konsultohemi edhe me fëmijë edhe me bashkë. A mbledhni familja komplet edhe sa pro, sa kundër? E kemi një familje të madhe, pa pas mbështetjen edhe të familjes ngushtë dhe familjes zonë është pak sa problematike, mirë po, kemi pas përkrajën e familjes sot ngushtë dhe gjithë edhe pa përkrajën është probleme po. Bile tash edhe fëmijët i kemi pak më të rritun, ka njëherë edhe me fëmijë debatojmë për këto punë diçka, dikush e shpreh ato që shtu babi nuk është mirë, shtu babi e mirë, ose na japim ka pak mendime si kusht vetat, edhe diçka që kontribon për mirë, diçka dihet. Aq më tepër duke ja dosht mirën edhe duke pa prej një perspektive tjetër që ndihmon. Sidomos djali tash që studion në Amerikë, djali kur të vjen nuk pajtohet me disa vendime këtu që sheh për shembull, se ka marr pak një mentalitet pak më ndryshe atje, edhe nuk pajtohet, shka flasim na thotë ju babi që shtu nuk është mirë këtu, babi që kjo nuk po shkon në rregull.